Mbetemi tek tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, i cili është përmendur gjatë 24 orëve të fundit, është pasuar nga mira tërmete të tjera. Ne do ndajmë në këto momente një bisedë me zotin Edmond Dushi, seismolog, e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Dushi, ju përshëndes, mirë se vini në CNN, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje. Zoti Dushi, do doja në fakt ju pyesja për përkujtimin e asaj dite ju vetë, si e mbani mend. Madje kemi qenë bashkë edhe në studio atë ditë kur tërmetet vijonin pa pushim. Po, patjetër. Un personalisht e kam përjetuar në shtëpi në apartamentin tim. Kemi qenë të gjithë në gjumë dhe personalisht duke njohë të kurin jam munduar të ruaj gjakëtocin dhe të menagjoj situatën. Ndërkohë mbaj mend që gjithë njerëzit nxitoni në përshkall dhe shpesh herë ky nxitim ishte edhe kaotik dhe unë në zbritje sipër ndërkohë ndërhyra sa munda dhe pastaj vazhdoi kalvari i punës për rreth 72 orë pa ndërprerje të paktën për valin e parë në sallën e monitorimit kombëtar seismologjik. Pastaj kam qenë dhe i ftuar në studio televizive, siç e përmendët ju, në studion tuaj dhe vazhdonin pas goditjet të cilat natyrisht janë normale dhe përvijojnë një dukuri të tillë. Megjithatë, zona e Durrësit ku ka qenë dhe epiqendra e tërmetit të dy viteve më parë vjen ende sot të jetë aktive. Përse ndodh kjo? Ju thatë që është një fenomen normal ajo që të ketë edhe post tërmete, post lëkundje. Por pikërisht në Durrës? Tani, dukuria është tepër komplekse. Ka një ndërthurje elementësh të cilët ndikojnë në zgjatshmërinë në kohë të këtyre pasgoditjeve. Bëhet fjalë në rasti konkret për këtë tërmet, bëhet fjalë për një kontakt të madh tektonik dhe kjo e shton akoma më shumë efektin e një energjie të akumuluar për një kohë shumë gjatë, e cila pastaj do të shndrohet në një formë të tillë pas goditjesh për të relaksuar zonën dhe për të arritur ekuilibrat mbas një kohe shumë më të gjatë se saç mund të ndodhte nga aktivizimi i thyrjeve të vogla tektonike brenda territorit të vendit apo me përmasa të fundme. Tërmeti ka pas një energji të konsiderueshme dhe kjo duket qartë nga pasurat që ka lënë mbas, por natyrisht dhe thellësia e tij është e tillë që ka ndikuar në një aktivizim të një zone shumë të madhe, të një volumi shumë të madh të nëntokës Durrësit, në kuptimin e çlirimit të energjisë sismike dhe në kuptimin e krijimit edhe të mikroçarjeve të tjera. Pra, vërtet tërmeti ka ndodhur në një pikë caktuar të këtij volumi, por pastaj ka përvijuar që të pasohet edhe me mikrotërmete të tjera që janë tregues i qartë i një zhvendosje masive të madhe të një volumi të madh shkëmbor dhe detyrimisht kjo pastaj përkthehet dhe në pasgoditë, të cilat vazhdojnë dhe do të vazhdojnë derisa të arrihet një ekuilibër i qëndrueshëm. A mund të themi sot, zoti Dushi, se tërmeti 26 nëntorit të dy viteve më parë është ndoshta një nga më të fuqishmit e 100 viteve të fundit? Atëherë, ne konsiderojmë si një nga tërmetet më të fuqishëm. Ndërkohë, bëhet fjalë për tërmetin më të fuqishëm këto 40 vitet e fundit. Duke marrë parasysh dhe tërmetin e 15 prillit, atëherë do të thonë ky tërmet, pra tërmeti që ka ndodhur në 1979 në kufirin në Petrovac, në fakt, ka qenë përballë Petrovacit në det, epiqendra e tij, dhe ka qenë, po e quajmë, në kufirin midis Malit Zi dhe Shqipërisë, dhe ka pas një impakt shumë të madh në gjithë rajonin, ky mbahet si tërmeti më i fortë i shekullit 20 dhe i 100 viteve të fundit. Ndërkohë, ky është tërmeti më i fortë në 40 vitet e fundit në temin territorin e Shqipërisë. Ndërkohë ju folët dje për zonat që preken më shumë nga lëkundjet e tërmetit. Pra ne sot kemi një hartë të rreziqeve sismike. Cilat janë zonat më të prekura nga këto lëkundje dhe sipas ndarjes, nëse bëjmë një ndarje sipas intensitetit të tërmeteve në Shqipëri. Flasim dot se cila zonë duron më shumë apo jo, pra ka një ndarje në kategori, cila zonë i përballon tërmetet më të fortë dhe kush më pak? Atëherë, nuk bëhet fjalë për zona që përballojnë tërmete. Ne studiojmë dukurinë në hapësirë dhe në kohë. Natyrisht zonat e burimeve sismike
jo gjithmonë përkojnë dhe me zonën e impaktit të këtyre tërmeteve. Pra, zonat e burimeve sismike janë zona vatrash tërmete dhe të tërmeteve. Dhe ne këto i kemi përcaktuar qartë, ndërkohë impaktin që mund ketë një tërmet, edhe megjithëse mund ndodhet brenda një zone të burimeve sismike, mund të jetë shumë i madh se sa vetë zona. Pra, mund preki, mund të afektojë dhe zona të tjera fqinje dhe një rajon shumë më të madh. Pra, ndikimi i kësaj dukurie në sipërfaqe është shumë i madh se sa vetë zona e volumit, le të themi, të korës tokës apo edhe më thellë, pra të mantelit, ku ndodhin këto tërmete vegetative. Ndërkohë harta e rrezikut sismik paraqet më së miri impaktin që ka dukuria. Pra, jo vetëm zonimin e vatrave tërmeteve dhe ndarjen e territorit në disa zona specifike, por e harmonizon atë duke dhënë impaktin ose goditjen, efektin që ka dukuria pavarësisht zonës ku bie në gjithë territorin e vendit. Kështu që ne kemi arritur në kulmin e një studimi të rrezikut sismik, le të themi, në përmbyllje të këtij studimi dhe kemi publikuar tashmë dy harta të cilat paraqesin shumë mirë efektin e këtyre tërmeteve në gjithë territorin e Shqipërisë në sipërfaqe. Dhe natyrisht këto i referohen efektit në truat të fortë shkëmbor dhe për të bërë pastaj projektimin e tij në sipërfaqe ka dhe studime speciale, siç mund të jenë mikrozonimet apo dhe studime in situ në zona caktuara urbane me qëllim caktuar, të cilat pastaj përkthejnë dhe impaktin e vërtet në sipërfaqe për atë rajon lokal kompleks. Në kushte rajonale ne flasim me këto dy harta, e cila është e para është jep një probabilitet të kalimit të vlerave të impaktit të tërmeteve 10% në 50 vjet dhe kjo ka një fletë për tërmete me periudhë përsëritje 475 vjet. Dhe e dyta për tërmete me periudhë përsëritje 95 vjet ose me një impakt ose tekalim, le të themi, probabilitar 10% në 10 vjet. Këto janë dy harta të bazë të efektit të këtyre dukurive në territorin e vendit tonë. Dhe që tashmë përbëjnë dhe bazën për legjislacionin aktual që po zbatohet për vërtetimet e riskut, po që shpresojmë shumë shpejt të jenë dhe pjesë e kodeve të projektimit, kodeve kombëtare dhe eurokodit, do më thënë të zbatuar dhe të përkëthyër në kushtet e vëndit tonë. Për të përmëndur disa zona, unë po përmënd zona më, në potencialin më të lartë, zona Ioniku Adriatike, e cila përkonde me kontaktin tektonik aktiv ndërmjet ose konfrontimin, kolizionin tektonik, përplasjen tektonike ndërmjet pjesës perëndimore ose të paktën atij segmenti ku bën pjesë Shqipëria të pllakës euroaziatike dhe mikroplakës adriatikut. Pra në këtë kontakt ka ndodhur ky tërmet dhe pikërisht ky është tregues i qartë i një energjie kaq të madhe të manifestuar pastaj edhe me dëme dhe me pasoja të mëdha. Natyrisht gjithë territori i Shqipërisë është i pasur me shkëputje tektonike, me thyrje tektonike edhe më të vogla. Natyrisht që këto pastaj aktivizohen njërë pasere dhe mënyrë periodike duke gjeneruar një mikroaktivitet të spikatur. Gjithë teritori Shqipërisë karakterizohet nga ky mikroaktivitet dhe ky është prezent mënyrë të vazhdushme. Ne regjistrojmë gjatë gjithë kohës. Por tërmete një magnitud të tillë, pra mbi 6, janë tërmete të rrallë, ka një periudhë përsëritje shumë të gjatë dhe kjo është dhe domethënë ky është dhe fakti që kur ndodhin lën një imazh, le të themi, një mbresë kaq të madhe dhe në memorien njerëzore. Zoti Dushi, ju përmendët pak më parë 17.000 pas lëkundje nga tërmeti 26 nëntorit të dy viteve më parë. Thate edhe se dridhjet e tilla janë normale, megjithatë cila prej tyre ka qenë më e forta? Unë kujtoj mes këtyre dy viteve atë të ripërsëritur në shtator të këtij viti. Është një ndër më të fortët e këtyre 17.000 pas lëkundjeve? Po, po mund të themi që është një ndër më të fortat e ndodhura që nga tërmeti 26 nëntorit, por siç e kemi sqaruar, ajo 21 nëntorit në fakt ka ndodhur në një zonë tjetër, pra ka ndodhur në Klos, nësa që t'jemi korrekt, ka ndodhur në Klos, pra afër kryeqytetit, është ndjerë në kryeqytet dhe ka pas, natyrisht i kemi të freskëta memorien tonë efektet e tërmetit 26 nëntorit dhe tani çdo lëkundje, sa do e vogël të jetë, ne do na krijojë një ndjesi të tillë. Por kjo nuk mund të konsiderohet si pasgoditje direkte e tërmetit 26 nëntorit. Unë po flas ose përmenda 17 pasgoditje të lokalizuara, por në fakt janë mbi 17.000 pasgoditje
natyrisht ka dhe nga ato të cilat janë aq të vogla sa ne vetëm i detektojmë ose i kapim nga pajisjet, por nuk mund t'i lokalizojmë dot ose të përcaktojmë ndodhjen e tyre. Dhe këto ka ndodhur kryesisht në zonën post-tërmetore, pra në atë zonën afër epiqendrës, që prek Amallajin, Gjirin e Larzit, Kepën e Rodonit, pra kjo zonë është zona më afektuar nga këto pasgoditje. Sa më larg t'i largohemi kësaj zone, aq më të pakta janë pasgoditje dhe kjo është krejt e natyrshme. Ndërkohë, kjo nuk përjashton mundësinë që gjatë kësaj periudhe në zona të caktuara të Shqipërisë të kemi edhe aktivitet të dytësor apo dhe aktivitet parsor në disa zona të aktivizuara rishtazi, siç është zona e Klosit apo zona e Bulqizës që ka pasur aktivitetin e fundit. Dhe meqense i gjithë territori ju është sismik, do të mund të themi se tërmetet do të vijojnë, ju thoni se do të vazhdojnë derisa të çlirohet energjia, por kur pritet që të ndodhë kjo? Atëherë, përsa i përket pasgoditjeve, fenomeni ndodh në mënyrë të tillë dhe kjo është studiuar globalisht, pra është nga përvoja e kësaj shkence dhe nga përvoja praktike që pasgoditje do të vazhdojnë dhe sa më i madh të jetë tërmeti kryesor, aq më shumë energji është akumuluar për të çliruar dhe aq më gjatë në kohë mund të ndodhin, por kjo varet pastaj edhe nga specifika të tjera, siç e thash, nga kushtet lokale. Në rasti konkret në Durrës ne jemi po përballemi me një dukuri që vazhdon, por që nuk është problematike tashmë, sepse këto janë mikrotërmete të cilët janë të padëmshëm sa i përket efektit të tyre. Ndërkohë unë mund të them që territori i vendit tonë tashmë ndodhet në një periudhë sismikisht aktive dhe kjo lidhet me periodicitetin dhe natyrën periodike të aktivitetit sismik në rajonin ku bën pjesë Shqipëria. Dhe jo vetëm territori i vendit tonë, por dhe gjithë rajoni i Mesdheut është aktiv. Përmendim kryesisht Brezin Alpin Mesdhetar, ku dhe në veri perëndim, pra të gatishut Ballkanik, po edhe në pjesën e Greqisë deri në Kretë, ne kemi tërmetet fort, ndodhës fundmi njëkohësisht me tërmetin 26 nëntorit, por edhe mbas tij, që është tregues i qartë për një aktivizim më regional ose më të madh se sa vetë territori i Shqipërisë. Dhe kjo tregon për atë lëvizjen që ju përmendët të pllakave tektonike, e cila është e vazhdueshme dhe akumulon vazhdimisht energji dhe e cila gjen shprehjen pastaj edhe me tërmetin, siç është edhe tërmeti 26 nëntorit. Unë dua të rikujtoj vetëm periudhën midis viteve 60-80 në territorin e Shqipërisë ka ndodhur mbi 3 tërmete me magnitudë mbi 6. Përmend duke filluar nga tërmeti i Korçës i vitit 1960, tërmetin i njëkohshëm këy me tërmetin ose një vit para tij ka ndodhur tërmeti i Lushnjës, i Fjersheganit, 1159, kemi tërmetin e Firit 1162-shin, kemi tërmetin e Dibrës në 1167 dhe pastaj pasohet me tërmetin e Fort të Petrovacit në 1179. Pra, ndodhja e një tërmeti të këtyre përmasave është në fakt karakteristik e territorit Shqipërisë. Periodiciteti i tyre dhe domthonë koha se kur do ndodhin këto pastaj është diçka që nuk mund të përcaktohet në mënyrë drejt për drejt, sepse sismologjia për fat keq ende nuk e ka thënë fjalën e saj të fundit që të arrinë një parashikim të kësaj natyre. Edhe diçka të fundit keni bashkëpunuar me gjermanët për vendosjen e stacioneve në zonën e Durrësit. Çfarë studime shpritet që të keni nga të dhënat që keni marrë, paktën deri më tani? Atëherë, një nga bashkëpunimet e para që ka ndodhur midis në formë ndime, por dhe solidariteti, sepse dihet që solidariteti nuk është vetëm human, por edhe shkencor, ka qenë me Institutin Gjerman të Gjeoshkencave, GFZ, të cilët me njëherë janë përgjigjur thirrjes tonë dhe kanë shprehur vullnetin për të instaluar këtë rrjet të përbërë nga 30 stacione portabël, portativ, dhe kemi monitoruar për më shumë si një vit, dhe rezultati i këti monitorimi janë një numër i konsiderueshëm pasgoditjesh, të cilat si produkt bazë do të kenë artografimin e strukturës dhe natyrisht ne kemi arritur në këtë konkluzion, pra kemi një rezultat para prak, i cili do të botohet së fundmi, i strukturës thyrjes ose kontaktit aktiv tektonik që ka gjeneruar pikërisht këtë tërmet. Dhe kjo është, do më thënë, jo vetëm shkencore, por ka një interes shumë të madhë që këtë lloj bashkëpunimi në të ashtrim edhe më gjerë, në mënyrë që ne të kemi sa më shumë informacion të tillë të këtij karakteri me impakt të madh në vlerësimin e rrezikut sismik në të ardhmen. Pra është një bashkëpunim shumë i rëndësishëm, duke qenë se ata janë shumë edhe më të avancuar në kuptimin e teknologjisë që përdorin. Kështu që domethënë ishte një nga bashkëpunimet e para. Ndërkohë ne kemi pas direkt dhe një bashkëpunim me Institutin i CAT të Selanikut,
me anë të, do më thënë, në përmjet të bashkëpunimit, kemi bërë një studim ose një mikrozonim sismik të qytetit Durrësit dhe kemi bërë një lloj klasifikimi të territorit direkt bazuar në periodat e vibrimit, periodat karakteristike të vibrimit tuaj që përkthehen pasaj dhe në periodat të rezonancës strukturave. Dhe këtë raport ne kemi bërë publike, kemi në sajtin ton zyrtar të institucionit dhe naturisht do të jetë dhe subjekt i një ripërpunimi dhe studimi përfundimtar që do të botohet në mënyrë shkencore. Ju falenderoj zotë Durrësi për kohën tuaj dhe po. Nëse keni dhe diçka të fundit, po. Jo, doja të theksoja që tërmeti 26 nëntorit, në fakt, na ka dhënë një mesazh që ne duhet t'i kushtojmë një rëndësi të veçantë, jo vetëm kësaj dukurie, po monitorimit në tërsi të gjithë rreziqeve, sidomos në vendin tonë, i cili është një vend i prirur ndaj këtyre rreziqeve. Ndërkohë, ne na ka krijuar një mundësi shumë të mirë bashkëpunimi, sepse ka zgjuar interesin dhe të studiuzve të huaj, kolegëve tanë dhe institucioneve përgjese për të krijuar dhe marrëdhënie më të mira dhe për të ndikuar pastaj kjo përkthehet dhe në një impakt më të mirë në studimin e tërmeteve në territorin e Shqipërisë. Edhe një herë ju falenderojmë zotë Durrësi për kohën tuaj sot. Falenderoj dhe juve.